Të nderuar shikues, i ftuari ynë i parë për orën 13 sot do të jetë në një komunikim të drejtë për drejtë me ekranin e A2 CNN. Është Enton Palushi, kryeredaktor i Gazetës Mapo. Zoti Palushi, mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, mirë se u gjej. Do të ndalojmë një herë tek protesta e së shtunës. Pse besoni se kishte kaq shumë zemrim, kaq shumë revolt protesta e fundit e opozitës? Ne kemi një shprehje, nuk është se është një shprehje shqiptare, është një shprehje që e përdorin në gjithë botën, që zakonisht atje ku ka tym do ketë edhe zjarr. Kështu që pas disa javësh plot me tym, më në fund, nuk është se më në fund, po pam edhe zjarr. Ne i dim se si janë pozicionuar palët kur bie fjala tek dhuna që ushtruan në protestën e ditës së shtunë. Mirë, po ajo që më përshtypje mua ose që duhet të bëj përshtypje të gjithëve është se përse duhet të referohemi raportimeve ndërkombëtare për ta kuptuar se në thelb problemi është i thjeshtë. Ju sjell në këtë rast shembullin e raportimit të ZDF-s gjermane, e cila thekson se njerëzit po vinë duke u zemëruar gjithmonë më shumë për shkak se nuk po adresohet ose nuk po luftohen shkaqet e krizës. Pra, në thelb problemi është i thjeshtë. Sikundër demokracia është një ushtrim i thjeshtë, por që komplikohet gjatë gjithë rrugës. Pra unë mendoj se ajo që raporton ZDF gjermane është pak a shumë edhe arsyeja kryesore pse njerëzit ishin aq zemëruar ditën e shtunë. Zoti Palushi, si do ta interpretojmë incidentin që ndodhi me sekretarin organizativ të Partisë Demokratike, zotin Dollapi, është komentuar shumë dhe ka bërë xhiro në të gjitha mediat dhe rrjetet sociale? Po e vërtet, ishte pamje skandaloze. Domethënë, aty e kuptojmë pse qeveritë ose pse qeveritë perëndimore bëjnë kujdes kur ka të tilla protesta. E para sepse mbulimi mediatik ose vëmendja mediatike është shumë e madhe dhe të tilla incidente, domethënë bien më njëherë në sy. Një tjetër arsye e fortë është sepse qeverive nuk u intereson ose nuk duhet të interesojë së paku që të krijohen simbole rezistence gjatë një proteste. Në këtë rast, simbolet e rezistencës, edhe unë mendoj se domethënë zoti Dollapi u bë pak a shumë një simbol rezistence, jo vetëm e përshkallëzojnë situatën, po e bëjnë atë edhe të paparashikueshme. Përtej kësaj, dua të them edhe një element që është i rëndësishëm. Ajo që ndodhi atë ditë me zotin Dollapi tregon një anë të errët të krizës për cilën nuk është se flitet shumë. Zakonisht kur flasim për krizat ose për krizat në Shqipëri, temat janë të tilla, thuhet që opozita po shkakton rrëmuj, tenton të marrë pushtetin me dhunë, ose opozita po pengon integrimin, ose opozita po dëmton ekonominë e një vendi. Mirë po pak ose as pak nuk flitet për faktin se gjatë periudhave të krizave politike, qeveria e dëmton demokracinë më shumë se sa kur ndonjëherë. Më shumë se fjala bie. Kur më shumë se sa gjatë krizave politike nuk është qeveria në agresion për të vënë në kontroll mediat, për të paraqitur një realitet krejt ndryshëm nga ai që, si thuaç, ofron kriza politike. Kur më shumë se gjatë krizave politike nuk është qeveria në agresion për të kontrolluar drejtësinë, sepse imagjinoni për një moment sikur drejtësia të funksionojë mirë gjatë periudhave të krizave, kemi ndonjë arrestim të bujshëm gjatë kësaj kohe. Kur më shumë se gjatë kësaj periudhe nuk tenton qeveria që të vënë në kontroll parlamentin, të shuajë zërat e brendshëm brenda partive, të krijojë opozitë të re. Pra, kjo është ana e errët e krizës, e cila nuk është se del shumë në pad gjatë diskutimeve publike, por që unë mendoj se është shumë e rëndësishme. Zoti Palushi, kur jemi te kriza dhe mënyra se si po shpërfaqet majoranca qeverise, një orë e gjysmë komunikim me median kemi dëgjuar nga kryeministri Rama. Si mund t'i lexojmë qëndrimet e tij, qoftë edhe duke parë mes rreshtave, në mesazhet dhe sinjalet që donte të dërgonte? Ka shumë interpretime për deklaratën e djeshme të kryeministrit Rama, po ajo që më bën përshtypje mua personalisht është si thuaç ironia që përdor kur gazetarët e pyesin se pse nuk pranon që të bëjë zgjedhje të parakohshme në kushtet kur thotë se e ka të sigurt fitoren. Tani dihet përgjigjja e kryeministrit për këtë pyetje sepse është pyetje që është bërë disa herë. Në thelb ai thotë që kam një kontratë për të zbatuar me votuesit e mi dhe kjo kontratë do shkojë deri në fund. Por në demokraci bëhen zgjedhje të parakohshme pafund. Dhe ironia është se zgjedhjet e parakohshme në demokraci bëhen kryesisht në vende demokratike. Merrni rastin e Greqisë, Italisë, që kemi vende fqinje, por edhe përtej në Britaninë ose në vende të tjera. Sepse nuk është se do të dëgjosh atje kryeministrat ose
presidentët të thonë që nuk i bëjmë zgjedhjet e parakoshme sepse kemi një kontratë. I bëjnë sepse është ushtrimi i demokracisë dhe e përmirëson sistemin, e përmirëson në përgjithësi vendin. Nuk është se duhet kemi frikë nga zgjedhjet e parakoshme. Ndërkohë, me njërë pas reagimit të kryeministrit ka qenë dhe zoti Basha, i cili foli me tone të qeta në komunikimin me media, por gjithsesi kishte një gjuhë kryesisht ultimative ndaj kryeministrit Rama. Mos i kalot saqet, i tha. Nuk do ndalesha shumë të gjua që përdori gjua ultimative të zotit Basha, por tek insistimi i zotit Basha për të thënë që ai në thelb nuk po bën një luftë për pushtet, po për shtet, ose si thua për të ofruar një standard të rëndësishëm që është standardi zgjedhor. Nga ajo që kuptova nga fjalimi i zotit Basha është se në momentin që Shqipëria do ketë zgjedhje të lira të ndeshme do mbyllet edhe cikli i krizave. Ju atje në studio keni pasur para pak ditësh zotin Zoga që ka bërë një analizë shumë të mirë dhe i bëri thirrje kryetarit të opozitës që të futet në zgjedhje për shkak se i ka sondazhet në favor. Tani zoti Basha ju përgjigj kësaj ftese dhe tha që është këshill dashamirëse, po tha unë nuk mund të futem në zgjedhje, përsa kohë këto zgjedhje nuk afrojnë standarde, sepse qëllimi im nuk është që të marr pushtetin, por qëllimi im është që ne të sigurojmë standarde të rregullta zgjedhore. Nëse kjo është vërtet se ky është qëllimi kryesor dhe më i rëndësishëm i zotit Basha dhe i opozitës, unë mendoj se është për të vlerësuar. Të paktën në planin ndërkombëtar mendoj se ai ja ka dalë që të fitoj pikë. Sepse është e vështirë të shkosh drejt kancelarive dhe të thuash që shqiptarët janë ngritur në protesta për shkak të krimit, korrupsionit, papunësisë. Por në rast se u thua se është cënuar standardi themelor i demokracisë, zgjedhjet e lira, atëherë mendoj se ndryshojnë punën. Megjithatë, kur jemi tek përfaqësitë diplomatike të SBA-s, BE-s të Tiranë, por edhe OSBE-ja kanë pasur reagime të vazhdueshme para protestës, ndërkohë që po zhvillohej dhe pas. Kanë dënuar kryesisht revoltën dhe atë që u shpërfaq në protestën e së shtunës. Ju si e shihni reagimin dhe qëndrimin aktual të ndërkombëtarëve? Me sa kuptova ditën e shtunë, më shumë zemrim nga ana e opozitës kishte për qëndrimin që mbajti OSBE, një qëndrim i cili u modifikua brenda pak minutash, sepse në thelb gjua e përdorur në mesazhin e tyre të parë nuk duket aq diplomatike. Por unë kam bërë një shkrim para disa kohësh ku them se ndërkombëtarët në këtë moment paktën janë të vënë në një situatë paradoksale ose të vështirë. Kjo për shkak se u bën të paktën 30 vite që ata investojnë në Shqipëri, që në Shqipëri të formohet, si thuaç, të ndërgjegjësojnë njerëzit që të reagojnë, të kërkojnë drejtat e tyre, të ngrihen, të protestojnë. Janë miliona para që janë hedhur për shoqërinë civile, për median, pra që të krijohet ky shpirt i reagimit. Mirë, po në momentin që krijohet shpirti i reagimit dhe në momentin që dalin protestë, dalin njerëzit në rrugë, ka protesta, atëherë ka një stepje nga ana ndërkombëtarëve, na thuhet që kujdes, mos bëni këtë, mos bëni atë. Mirë, po është pak e vështirë të kontrollosh zemërimin. Pra, nëse investon që njerëzit të reagojnë, është pak e vështirë që të thuash pastaj tani është momenti që të mos reagoni, sepse unë mendoj personalisht që është më e vështirë që njerëzit të dalin të protestojnë sepse të bëjnë kundër, ose të bëjnë kundër, që të rinë shtëpi. Megjithatë, një vazhd protestash nga 16 shkurti, ku e shihni zgjidhjen e kësaj krize? Është afër momenti? Ndonjëherë më duket sikur është shumë afër, por duhet kemi parasysh një gjë të rëndësishme. Kur themi që opozita po ndërmerr hapa radikal ose hapa ekstrem, na duket sikur themi që opozita në një farë mënyrë ka dalë jashtë lojës demokratike. Jo, opozita për momentin është brenda lojës demokratike. Në një kuptim duhet të thënë që edhe me këto protesta, edhe me këtë dhunë që po shënohet, ne jemi brenda lojës demokratike, brenda sistemit demokratik. Por në momentin që mazhoranca vendos të bëjë zgjedhje pa opozitën, atëherë ndryshon loja. Nuk jemi më në lojë demokratike. Dhe ajo që na pret pastaj do jetë vërtet e paparashikueshme sepse jemi në një lojë 3. Dikush mund të thotë që këtë lojë kemi parë në të shkuar në Shqipëri, por atëherë ndryshojnë të gjitha rregullat e lojës dhe askush nuk mund të bërë bas për asgjë. Pak më shumë mendoj. Zoti Palushi, unë ju falenderoj edhe një herë për analizën tuaj. Faleminderit. Faleminderit që ishit me ne në këtë komunikim.